Politika e subvencioneve e ndjekur nga qeveria dhe thjeshtimi procedurës së aplikimit ka rritur ndjeshëm interesin e fermerëve për të përfituar dhe si e tillë edhe për të formalizuar duke qenë se është kusht kryesor. Ndërsa është miratuar vendimi për skemën kombëtare të subvencioneve 2023 ku janë vendosur në dispozicion 3.3 miliard lek, duket se fermerët po përgatiten për t'i paraprirë aplikimeve. Kështu sipas dhënave zyrtare nga drejtoria e përgjithshme tatimeve të përpunuara nga SKANTV, rezulton se vetëm në 2 muajt e parë të vitit 2023, Janar-Shkurt, janë pajisur me nipt 1360 fermerë në të gjithë vendin. Numër ky që pritet të rritet ashtu sikur se ndodhi një vit më parë, në varësi të skemave mbështetëse dhe kritereve të reja që do të vendosen. Por çfarë ka ndodhur ndër vite dhe sa tërheqëse ka qenë skema kombëtare e financimit e zbatuar nga Agjencia për Zhvillimin Bujqësor dhe Rural? Nëse do të analizojmë shifrat ndër vite, vjetërese përgjatë viteve 2018-2020, numri fermerëve që pajisej me nipt arrinte në afro 4800 në vit. Ndërsa në vitin 2021 ka ndodhur një kapërcim, ku ky numër është trefishuar për të arritur rekordin në vitin që lan pas, duke u pesfishuar në raport me 2020-ën. Në këtë trend rritës të formalizimit të fermerëve ka ndikuar dy faktor kryesor. Faktori i parë lidhet me rritjen e fondit të vënë në dispozicion, ku gjatë vitit të kaluar arriti në 5.1 miliard lek, dhe faktori i dytë ka të bëjë me fuqizimin e skemës së naftës falas për punime të mekanizuara në bujqësi, gjë që ka nxitur fermerët të formalizohen me qëllim që të jenë përfitues. Qarqet që kanë pasur fluksin më të lartë të pajisjes me nipt fermerë janë Fieri, Korça, Elbasani, Berati dhe Vlora, ndërsa më pak fermerë të regjistruar rezultojnë në Lezhë dhe në Sarandë. Megjithatë, në drejtim të uljes së informalitetit në bujqësi ka ende shumë punë përpara, pasi sërish rreth 76% e individëve që merren me bujqësi dhe blegturi konsiderohen të padukshëm për politikat shtetërore. Fermerët e pajisur me nipt nuk kanë asnjë detyrim tatimor për të paguar.